Kush e ke sen? Unë me të shok, ishim me një ven. Ishim lev kejt bashk, krejt familjet men. Se qysh mu bashku prap, bëshim pak kuven vogël. Frera ty li fare afer neve bishin. E na me një kalash, kur gjo tjetër s'kishim. E dishim që jem afer tyne, ata që ta e prishin. Me na vra krit ne, zonën ton ishin. Ishin shumë tri, besa do ishin shkot mesme. Endra mori fund qatë nat për një talme të nesërme. Ishin 50 shok tjerë të ndan zona tjera. S'kishim municion as shumë, po na majke nera. Kujtohet krisma e parë, mandej tangët afer nesh. Dora më prisisht e do, mi ndimu desh. I shkepën plumat e fundit, dhe sa u rrethum. Se që s'ka shka unë ndjene në qata dhe vërtetum. Unë jam i zhdukur, jam i humbur për lirin e vendit tim. I hap një tyrë do plumba fluturojnë e vendit tim. Na ktheni hakun tok t'armikut, mos e rini eshtrat gjakun. Du me bushu i qenë tok teme, për mbi varr me pas bajrakun. Krejti pushkatune, unë meta në vdekur i gjallë. Se jeta vdekjes luft, kish do raste kur i shpall. Na futën kamion, me na transportu në Serbi. Se çdo masakër tyna, ata dëshin e fshi. Midis shokve të shmor, i thesha Zotit se s'more mu. U ti me shok të vram, nuk pata forc më qu. Një herë provova për me ik, ata m'pan. Merdhen më arrestun, nuk e di pse nuk m'vran. Në qelen qëli, e shok një grop i vorrosen. Një mujtin qëli, dhe sa me mshti burg vendosën. Plot tortura, që nuk muj as mi përshkru. Kalun vite sa nuk disha qa po ndodh me mu. Dojsha me dit, për familje ajo mirë. I rrëthum në hekra, s'misha me bu as një birë. Kalun 5 vjet, erdhen 7 ditë me ren. Tu prit që veni jem kështu, s'ka me m'lën. Unë jam i zhdukur, jam i humbur për lirin e vendit tim. I hap një tyrë do plumba fluturojnë e vendit tim. Na ktheni hakun tok t'armikut, mos e rini eshtrat gjakun. Du me bushu i qenë tok teme, për mbi varr me pas bajrak. Fizikisht, psiqikisht isha lodh. Nuk e disha me familje teme qa kish ndodh. Po shpresoj që janë mirë për mu, mos mu mërzit. Se ja kom për s'Kosovës gjakon mos me shit. Si mo kon dit e funit tjec, ashtu unë ndjeva. Që ish bo mirë në Kosovë, ashtu njeva. U përlotova e u gëzova se isha të kop. E menova për trupat të shokve në atë grop. A përshojnë ven vet trupat e martirve? A dënohen vall masakrat e qafirve? A lulëzojnë lulët se ta qesh Kosova? S'po manin me vdek se tash e di fitova. Du me shkru kit letër me men, ju takova. Du me ju thonë që me shpirti përqafova. E unë shkova, afër shokve t'mi e t'mirë. Ju kallzoj Kosova pavarësi sot është të lirë. Unë jam i zhdukur.